Barazia gjinore asnjëherë nuk është fjalë në letër. Nuk është një premtim zgjedhor. Nuk është një stacion ku mrim e më pas pushojmë. Barazia është një betim dhe veprim i përditshëm. Është një marshim i përbashkët. Një ide e madhe që jeton vetëm nëse secili prej nesh e mban atë gjallë. Ne duhet të jemi zëri që thyen heshtjen, duart që ngrisin njëra tjetrën, dhe zemrat që nuk dorëzohen kurrë përballë padrejtësisë. Sepse vetëm kështu shoqëria jonë mund të ecën përpara. Kur barazia nuk shihet si luks, por si themel i çdo të arriture. Le të qëndrojmë të palëkundur në këtë vizion. Le të ndërtojmë një Kosovë ku asnjë vajzë, asnjë grua nuk jeton në hijen e frikës, ku asnjë prej tyre nuk mbetet jashtë mundësive, dhe ku çdo derë e jetës publike hapet për të gjithë, pa dallim, pa paragjykim, pa asnjë barierë. Le të ecim bashkë me besim, me vendosmëri dhe me guxim, sepse kjo është rruga drejt një shteti që i ngjan idealeve tona më të larta.